Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka ndarë me banorët e vau të dejës shqetësimin për situatën e rëndë ekonomike në vend. Papunësia është rritur dhe varfëria ka zënë vend në çdo familje shqiptare. Siç po dëshmohet çdo ditë, theksoi Basha, shqiptarët kanë humbur besimin te kjo qeveri duke ju rikthyer rrugës e eksodit. Kryetari i Partisë Demokratike theksoi se eksodi nuk është zgjidhja, por bashkimi i shqiptarëve më 21 qeshor dhe me votën e tyre të largojnë të keqen që kanë mbërthyer vendin. Me 21 qeshor, do të votojmë gjithë bashk për t'i treguar Ilir Metës dhe Edi Ramës se banorët e kësaj zone nuk e ulin kokën para poshtrimit. Nuk mund t'a pranojmë politikën e lakut fyt që i len pa buk trezat e tyre, ndërkohë që mbush kontot dhe valizhet e qeveritarëve të korruptuar Ilir Meta dhe Edi Rama. I godasin qytetarët e pafajshëm e të pamundur, po i mbrojnë mafiozët dhe kriminelët Ilir Meta dhe Edi Rama që ulën dhe hanë safrën tyre. Kryetari i Partisë Demokratike ka shpalosur edhe ofertën e re e cila do ta çojë vendin drejt ringritjes. Ulja e taksave, e çmimit të naftës dhe karburanteve, zhvillimi ekonomik dhe hapja vendeve të reja të punës është mënyra për të dalë nga kjo situatë ekonomike, deklaroi Basha. Pas 21 qershori ta pret një rrugë tjetër e shpresës, e ringritjes, e mirësisë, e përpjekjeve tona për të ulur çdo taksë, për të çuar të gjithë paratë në zhvillimin e ekonomisë që hap vende të reja pune për ju, për të detyruar këta që të ulin çmimin e energjisë dhe çmimin e naftës. Por për këtë nuk mjafton fitorja. Për këtë duhet një fitore plebiscitare e thellë që i ka rrënjët në zemrimin tuaj dhe i ka frutet në shpresën tuaj për një të ardhme më të mirë që do ta bëjmë së bashku. Ndërkohë, Zef Hila, kandidati i Partisë Demokratike për kryetar bashkie në vaun e Dejës, theksoi se projekti i tij do të mbetet zhvillimi ekonomik dhe punësimi. Shfrytëzimi i çdo hapësire ligjore për uljen e taksave do të jetë në qendër të angazhimit, sikundër theksoi ai se dyert e bashkisë do të vazhdojnë si deri më sot të jenë të hapura për hallet dhe problemet e qytetarëve. Bashkia e vaut të Dejës do të jetë një model, do të marrë një fytyrë të re për një zhvillim, punësim, dinjitet.